Në një të paskëm. Alo. Alo. Përshëndetje, kush telefonon? Përshëndetje, Milazim nga Belgjika. Milazim, qësh je Milazim? Mirë, mirë, sot e hane, ku me shi, ndërsa më rena në gratë, me juve dhe më në gratë e më mirë. Po më je mirë, zotri Milazim, po të regom, zotri Milazim, kush nga këta këngëtarë pëlqejnë më shumë do asma? Zdi që me ta, këta të mirë, ja, nuk më i me halë që nuk janë të mirë, po në vejrën e ashtë me kësmet e këmë zhjetë tjetër kanë për djallin. Kone ke? E kam Bujar Mustafën. A, po, këngëtari mirë, i ri, po i mirë, oke, okay, zonë e ka shumë mirë. I ri, po i mirë, me gjithat mirat, këta të shtrejt, edhe nuk përja thujnë sa dohet se ta shjenë bo me hemen, po pritujnë. Mm-hmm. Oke, okay, kanë diri shumë. Mirë. A, i ke bo lisën e dos mësa jo? Po, vëlla. A, s'na pas ka shtin listel. Milazim, do me thonë dosëm nuk kemi të ftumë. Prej tash, mundi me ka të ftune. Jo, zotë Milazim, në 10:10 e ke Instagramin, na shkruaj ato, jemi tri vajza, edhe kemi edhe shëndriten. Jemi... A, shëndrite, aj. Aj, po ajo. Krejt. Aj, krejt. Që na thirë të të katërve po vina, që josh nash. Se vim pako, na vim si pako. Me të mlojt kosh, më vajt karte, në është darë, s'ma jeni të ftune. Bravo! U kry, u kry. Kena marë. A të do jemi. U kry. Me 12 gosht, a? Me 12 gosht. Me 12 gosht. Edhe nëse arron në natir, prap, në natir në ty. Nëse në kejnë atë plave se të gufësis. A, va. Po mbje shumë mirë, zotri Milazim. Falënderit shumë për telefonatë, falënderit për ftesën. Jo, përshëndes, gjithat mirë. Falënderit shumë. Okej, zotri Milazim, e hapi një tim tjetër, tha e kanë rritë menën, tha edhe nuk po këndojnë që shka këndu. Qa më ka ranë sy, është që kur kam qenë këtë vetë në dasma, është, si me thonë, tarës po e marë bashkë shambullin konkret që e kom ponë, po po e marë afrimin këtë rast, nuk ka qenë afrime, po e ka marë edhe një këngëtar të ri, edhe që fakt, me e promovu? Po, këngëtari i ri ka këndu gjatë gjithë kohës, dhe në këtë rast me thonë që këngëtarin fjalë me emër ka këndu krejt dy këngë. A, okej, okay, me promovu edhe... Nuk është vetëm promovim, Bleona, nëse ty të kam pagu, sepse shumë në madhe tje ke marë. Apo, po, po, pa tjetër, po, po sa me pas ka shfrytzu rastin edhe me promovu edhe, me, edhe për vetë më smenë. Në dy raste, do me thonë, më ka ndodhë kjo, i kam pa dy super këngëtarë që i kam pagu edhe tim që i kam marë shumë të mirë parave, kanë marë edhe kolegë të ti që në pak më të ri, edhe kanë performu gjatë gjithë kohës. Okej, okay, mirë, i kemi telefonatën tjetër, sepse